الحمد لله ولي الصالحين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيقول جل وعلا في محكم التنزيل آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير وقال صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء أحتسب عند الله أن يكفر السنة التي قبله ما يمن الله تجيط مشيشمت مشيروست الله Zotit të vetëm të vërtet i takojnë falënderimet dhe lavdet. Ai është mbështetja, krahu, i dashuri, mbrojtësi i njerëzve të devotshëm. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot të vërtet që meriton të adhurohet si Zot, përveç Allahut. Ai është një i vetëm pa shok. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte njëri dhe i dërguar i Zotit dhe vula e profecisë në tokë, misioni cilit përmblidhet në vargun kuranor, wa ma arselnake illa rahmeten lil alamin, të solëm në këtë botë, o Muhammed, sallallahu aleyhi sallam, për të qenë mëshirim i mëshirës e Allahut për të gjithë botrat, për të gjithë krijesat. Vlezër dhe motra, madhështit, bukurit, dhe mërgullit e kësaj feje s'kan fund. Dhe ndër mirësit dhe bekimet që ka brënda kjo feje mërgullueshme është pranimi, pohimi dhe besimi në të gjithë pejgamberët e Zotit. La nu ferriku bejnë ahadin min rusuli. Ne nuk bëjmë dallim mes pejgamberëve të Zotit, pra i besojmë të gjithë njësoj. Pavarësisht se jemi të obliguar dhe të urdhëruar për të ndjekur profetin e fundit, Muhammedin a.s., ndërkohë që besimi, pohimi, pranimi, dashuria është për të gjithë pejgamberët e Zotit pa përjashtim. Për këtë arsye në disa raste, pejgamberi sallallahu a.s. ku është përball në një situatë që dikush e ka lavdru pejgamberin a.s. në krahasim me një pejgamber tjetër, ka thënë, la tu fadhiluni, mos m'jepni mu përparësi, mos m'lavdroni, mos m'krahasoni me pejgamberët e tjerë. Nuk jam unë më i mirë se Junusi i biri me tas. Nuk jam unë më i mirë se Musa i biri i Imranit e kështu me radhë. I duam të gjithë, i pranojmë të gjithë, i besojmë të gjithë pejgamberët e Zotit dhe normalisht besojmë se rruga e Muhamedit alayhi salatu wasalam është pikërisht ajo rrugë që na kanë lënë amanet të gjithë pejgamberët e Zotit alayhim as-salatu wassalam. Dhe ndër këto, le të themi fakte interesante që e tregojnë këtë, janë shumë ajete kuranore, po edhe hadithe i pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili flet për agjërimin e ditës Ashura ose dita e 10 e muajit Muharrem, që i bie pra që tjetë mbas disa ditësh, po që ne do të flasim inshallah taala se si është më mira për agjërimin e saj në hutbën e dytë me shpresën e të madhit Zot inshallah taala. Ajo që është interesante është se kjo ditë më së shumti në Islam lidhet me Musain alayhi salatu wasalam. Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, agjërimi i kësaj dite fal gjunahet e vitit më përpara. Ndryshe nga dita e Arafatit, që fal gjunahet e dy viteve, dita e Ashuras, pra dita e 10 e muajit Muharrem, Allahu Xhelel Xhelaluhu me të fal gjunahet e një viti. Po
sa shumë gjuna e pas keni ju, por vjen një ditë, falen dy gjunahet e viteve, vjen një ditë tjetër, gjunahet e i viti, vjen Ramazani, falen gjunahet, vjen namazet, falen gjunahet, nuk është kusht që të falen gjunahet pa tjetër, se kusht nuk ka gjunahet, i ngrihen gradët. Pastaj adhurimi bëhet për shpirtin dhe për zemrën. Falja e gjunaheve është një nga benefitet që ka adhurimi. Pra Allahu Xhele Xhelalu të plotëson dhe të kënaqë dhe të lumturon në shpirt. Pastaj pjesa tjetër është, se më thonë, një lloj dhurate nga i Madhi Zot për ty si besimtar apo besimtare që ju përkushtove Zotit, që adhurove Zotin, e mbushë shpirtin tënd, u lidhe me Zotin tënd, edhe një dhuratë e ke nga i Madhi Zot që është falja e mëkateve dhe gjunave, po mos u bëj merak, nëse je nga ajo kategori njerëzve që s'ke gjuna dhe mëkate, kjo falje mëkatesh të kompensohet në ngritje gradësh në xhenet. Megjithse un them se është vështirë sot me gjetë njëri që s'ka gjuna dhe mëkate, po megjithatë nëse ka, atëherë kjo i konvertohet në ngritje gradësh në xhenet. Pejgamberi alayhisalatu wassalam e ka agjëruar ditën e Ashuras edhe para se me qenë pejgamber, sepse kurejshitët e agjëronin ditën e Ashuras para se të shpallej pejgamberi alayhisalatu wassalam si pejgamber. Pse? Kjo tregon që është një ditë e vlerësuar nga pejgamberët e Zotit përpara Musait alayhisalam, se në përgjithësi gadishulli arabik dhe Mekja i ka pas lidhjet me Ibrahimin alayhisalatu wassalam dhe jo me pejgamberët e tjerë. Dhe në momentin që u bë pejgamber, Muhamedi alayhisalam, pra që erdhi shpallë nga Zoti dhe u shpall si i dërguar i Zotit dhe vula e profecisë në tokë, e vazhdoi agjërimin e Ashuras qysh vitin e parë të shpallës si pejgamber. Dhe ka vazhduar kështu derisa emigroi në Medinë. Dhe kur emigroi në Medinë, banorët e Medinës u çuditën sepse pejgamberi alayhisalam po agjëronte një ditë që hebrejt e Medinës e madhëronin dhe e festonin. Tha në pejgamberi Zotit, po kjo ditë Ashuras që ti po thua, është një ditë që hebrejt e kanë ditë feste dhe gëzimi. Pejgamberi alayhisalatu wassalam interpretoi duke thënë, është dita që Zoti e shpëtoi Musain alayhisalatu wassalam nga tirania e Firaunit dhe mbyti Firaunin. Dhe ne, komente i pejgamberit alayhisalam, jemi më meritor, nahnu e haku bi Musa minhum, ne jemi më meritor për të quajtur pasuesit e Musait alayhisalam se sa ata vetë. Sepse në mësimet e Musait alayhisalam ka qenë dhe profecia mbi Muhamedin alayhisalam, i cili do të jetonte në Medinë dhe do të vendose në Medinë dhe do të vdiste në Medinë. Për këtë arsye, ato fisë hebrejsh aso kohë u vendosën në Medinë për të pritur pikrisht profetin e fundit, duke shpresuar se mos ishte dikush nga fiset e tyre, po Allahu Xhele Xhelalu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Allahu është ai i cili krijon edhe përzgjedh, dhe përzgjedhja e Zotit ishte që profeti i fundit dhe vula e profecisë në tokë të ishte tek arabët, pikrisht tek fisi Kurajshit, për qenë dhe nga aty shkëndia dhe drita për mbar njerëzimin dhe fundi i shpalljeve të Zotit në tokë. As pak alergji nga pejgamberët e tjerë për para Muhammedit alayhisalatu wassalam, përkundrazi dashuri shumë të madhe. A i dini ju se Musaj alayhisalatu wassalam përmendet 10 herë më shumë se sa Muhamedi alayhisalatu wassalam në Kur'an, dhe historia e tij është historia më e përsëritur në Kur'an. Gjë që tregon shumë fakte interesante, dhe një nga faktet interesante është fakti që me këta do të keni të bëni më së shumti ju ummeti i Muhamedit alayhisalatu wassalam, prandaj duhet dini ti paret, duhet dini se si janë këta njerëz në mënyrë që të dini se si të silleni, ashtu si që mëson Zoti dhe ashtu si që mëson i dërguar i ti Muhamedi alayhi salatu wassalam. Kështu që e titullova hutben time sot, na mësoj Musaj alayhi salatu wassalam. Pra na mësoj Musaj alayhi salatu wassalam. Na mësoj Musaj alayhi salatu wassalam se idha qadara Allahu lahu
idha qadra Allahu shay'an hayya lahu al-asbab. Nëse Zoti ka caktuar diçka për të ndodhur, i përgatit asaj kushtet dhe rrethanat. Pasi gjërat Zoti në këtë botë i ka lidhur me shkaqe. Me shkaqe, le të themi të natyrshme dhe njerëzore. Na mësoi Musa alayhi salatu wassalam ose historia e Musait se al-hadar la yuhayidu al-qadar. Sado që të ruhesh, kaderit nuk i ruhesh. Ose idha jaa al-qadar amiya al-basar. Kur vjen kaderi, njeriu verbohet. Pra me kuptimin do të ndodhi pikërisht ajo që e ka shkruajt i Madhi Zot. Wa 'allamani Musa, na mësoi Musa alayhi salatu wassalam, an ittikhadh al-asbab min al-qadar wa min al-iman bil-qadar. Historia e Musait ose Musa alayhi salam na mësoi se ti bëj shkaqet dhe arsyet e zhvillimit të gjërave është pjesë e besimit në kader. Dhe kush i lën shkaqet dhe pret që zhvillohen gjërat pa shkaqe, ky njeri ka probleme, nuk ka besuar ashtu siç duhet në kader. Na mësoi historia e Musait alayhi salatu wassalam an li kulli fir'aunin Musa. Se çdo fir'aun, çdo tiran do ta ketë një Musa që do të përballet me të dhe do t'ja përplasë të vërtetën në fytyrë. Na mësoi Musai dhe historia e Musait alayhi salatu wassalam an qatl al-atfal wal-madaniyin al-uzzal min siyasat al-fir'aun. Na mësoi historia e Musait alayhi salam se vrasja e fëmijëve, vrasja e civilëve është histori dhe edukat faraonike, çnjerëzore. Dhe është tirania më e kobshme që mund të ekzistojë. Thuhet se i pari tiran në historinë e njerëzimit që ka vrarë fëmijë masivisht është Firauni. Dhe sot e bëjnë ndjekësit e ti dhe pasuesit e ti. Na mësoi historia e Musait alayhis salam an dhulma mahma tal fa ila zawal. Zullumi dhe padrejtësia sado që të zgjatet dhe të fryhet, një herë do të bjerë, një herë do të shuhet. An dhulm mahma tala fala yakunu lil abad. Padrejtësia dhe zullumi sado që zgjatet nuk mund të jetë e përjetshme. Na mësoi historia e Musait alayhis salatu wassalam, atë që nga mësuar pejgamberi alayhis salam, afdalul jihad kelimatu haqqin inda sultanin jair. Jihadi më i mirë është të thuat e vërteta përballë udhëheqësit tiran. Na mësoi historia e Musait alayhis salatu wassalam se nëna dhe vendi i nënës nuk mund zëvendësohet dhe s'ka gjë që mund ta negocioj. Na mësoi historia e Musait alayhis salatu wassalam se pozicioni i motrës është pozicion i një trupit përbashkët i ndarë në dy pjesë. Na mësoi historia e Musait alayhis salatu wassalam se vllai është më i miri person me të cilin mund të ngresh projekte në jetë nëse është i devotshëm dhe besnik. Na mësoi historia e Musait alayhis salatu wassalam se të pranosh vlerën dhe mirësinë e tjetrit është virtyt i lartë. Kur i tha Zoti Musait alayhis salam shko tek Firauni, ai tha: "O Zot vllajim, flet më mirë se sa unë, është më orator se sa unë." Dhe kjo nuk e uli as pak vendin e Musait tek Allahu xhella xhelaluhu. Na mësoi historia e Musait alayhis salatu wassalam se njeriu duhet thot fjalë të mirë pavarësisht se kë ka përbarë përpara njerëzve. Pra Allahu i tha Musait alayhis salam, folini Firaunit mirë dhe butë se ndoshta udhëzohet. Allahu e dinte që ai s'ka për të udhëzuar. Po thjesht për të na dhënë neve mësim se si duhet sillemi ne me njerëzit dhe t'i bëjmë gjitha sebepet që ata të udhëzohen. Dhe asnjëherë mos lejmë ne shkas
në sjelljen tonë që dikush mos pranoi Islamin apo dikush të marri ide negative për fenë e të madhit Zot. Na mësoi historia e Musait alayhisalatu selam se dija absolute i takon vetëm Allahut dhe se njerëzit dijen e tyre e kanë të ndarë nga Allahu dhe janë kufizuar, siç na tregoi Zoti i Madh në surën El Kehf. Na tregoi ose na mësoi historia e Musait alayhisalatu selam se kërkimi i diturisë nuk vjen me boshllik dhe pa lodhje dhe pa mund. Musa alayhisalatu selam u nis në rrugën e diturisë, u lodh, pati sprova, kështu e ka edhe dituria. Na mësoi historia e Musait alayhisalatu selam se Hidri, një pejgamber i Zotit që ka jetuar në kohën e Musait alayhisalatu selam, nuk ishte jashtë normave të Zotit, pa ishte i orientuar nga Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe se s'ka askush të drejtë të dalë nga ligjet e Zotit dhe feja e Zotit duke u argumentuar me historinë e Hidrit. Pse? Sepse Hidri kishte urdhër nga Zoti dhe kishte shpallje nga i Madhi Zot dhe se Hidri ose Hizri, siç thot populli, ka vdekur, ka ndruar jetë. O ma gjanna li besheri min qabli khuld. Askush që ka qenë për para teje nuk jeton. Kështu që ka njerëz që thonë Hidrin e kanë pa, e kanë taku, filoni e ka pa Hidrin, ka kalu Hidri ke shtëpia e tij, e muhabet e kështu me fjalë sa dush, e sufizma e kështu muhabetesh, filan sheh ka taku vet Hidrin, e ka taku me dorë muhabet e tilla që s'kan lidhje me fen e Allahut, se po të ishte Hidri gjallë, këtë do të takonte, këtë do të takonte për njerëzve. Muhammedin alayhisalatu selam, po të ishte gjallë, do të takonte Muhammedin alayhisalatu selam, pra nuk është gjallë dhe nuk e ka taku kush, dhe se kush thosë ka taku Hizrin, apo ka pa Hizrin, apo ka kalu Hizri, ka shpia e ti, apo nga oborri ti, të gjitha këto janë pralla, pralla me mretë, si shtot populli jon i dashur. Historia e Musait na tregoi se çdo Firaun e ka një Karun me vete. Karuni ishte ai i cili e mbante Firaunin me paranë e tij. Historia e Musait alayhisalatu selam na mësoi se çdo Firaun i ka magjistarët e vet. Çdo Firaun i ka magjistarët e vet, pra përdor magjistarët për të, si më thon, verbuar dhe për të mashtruar popujt e tyre dhe në shumë raste mediat dhe të ashtëquajturit, shoqëria civile nuk janë gjë tjetër vetëm se magjistarët e Firaunëve, magjistarët e tiranëve. Na mësoi historia e Musait alayhisalatu selam se frika në vendin e duhur dhe në kohën e duhur është e natyrshme dhe nuk e ul vlerën e njeriu. Pati një moment Musai alayhisalam, edhe pse ishte pejgamberi i Zotit, u tremb dhe u friksu. Po kjo nuk ja uli as pak vlerën, se të trembesh aty ku është për të tremb dhe të friksohesh aty ku është për të friksuar është mençuri, dhe se jo gjithmonë përballja është urtësi dhe mençuri. Historia e Musait alayhisalam na tregoi se gjëja më e fortë, arma më e fortë që ka besimtari në këtë botë është besimi i tij patundur në premtimin e Allahut. Aty ku ishte momenti më decisiv i Musait alayhisalatu selam, që i thanë, o Musa, na arriti Firauni, thonë transmetuesit dhe komentatorët, thotë kishte mbet, thotë nga Firauni tek Musa një gjujtje harku. I thanë, ja Musa, inna le mudrakun, o Musa, na arritën, a nga ke thonë ti që Zotit na shpëtoi, na arritën. Dhe Musai alayhisalatu selam përgjigjet me besimin e tij patundur te Allahu xhelle xhelaluhu duke thënë kella inna ma'a rabbi sayahdin. Kur jo, kam Zotin me vete, ai do të ndihmoj. Dhe në atë moment Allahu xhelle xhelaluhu tha fa qulna drib bi asaka al-bahr. I tha Musai aty në atë moment gjuj detit me shkop fan falaq. U qa deti dhe u bën 12 rrugë të thata në mes të detit për të kaluar Musai alayhisalatu selam dhe populli i tij. Na mësoi historia e Musait alayhisalatu selam
se zemrat janë dorë të Zotit. Magjistarët e Firaunit gdhin mjes armiqtë të Zotit dhe përfundun në perëndim të diellit dëshmor të Allahut. Kështu që mbyllja e jetës ose mbylljet e jetës janë sekretet të Allahut Xhelaluhu, për këtë arsye asnjëherë njeriu nuk duhet të ngutet. Zotin e lus me emrat e tij të bukur dhe me atributet e tij të larta, që të na bëjë për atyre njerëzve që marrin mësim dhe marrin mësime nga historitë e pejgamberëve të Zotit, e sidomos nga historia e Musait alayhisalatu sallam dhe e popullit të tij. Musai alayhisalam na mësoi se arma më e fortë e besimtarit në këtë botë është duaja dhe lutja. Nga një herë Zoti ta e përgjigjen më një herë dhe nga një herë Zoti ta vonon përgjigjen, sepse nuk është momenti dhe koha e duhur për të marrë atë përgjigje nga i madhi Zot, siç ndodhi me rastin e Firaunit, sa është lutur Musai alayhisalatu sallam, por ndodhi atëherë kur e kishte shkruajt i madhi Zot, por kjo asnjëherë nuk e bëri Musai alayhisalatu sallam që të heqë shpresat nga lutja dhe duaja. I dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam ka thënë, Zoti do t'i përgjigje derisa siqni dorë, derisa s'nguteni. Tha në pejgamberi Zotit, të ç'është ngutja, tha thot dikush, jam lut, po s'ma ka dhënë Zoti, dhe nuk lutet më. Besimtari lutet, sepse e di, o do t'ja plotsoj Zoti atë lutje që ka bërë, o do t'a ruaj Zoti nga një fatkeqësi që ka peshën në lutjes ti, o do t'ja shpërblej në ahiret me shpërblim. Na mësoj historia e Musait alayhi salatu wassalam se gjëja më, na mësoj historia e Musait alayhi salatu wassalam se ardhja e përgjigjes nga Zoti xhelel xhelalu për lutjet që bëjmë nuk do të thotë që s'do të kalojmë sprova. Me të vërtetë Allahu xhelel xhelalu i përgjigj Musait alayhi salam, ama edhe u sprovua në, si më thon, me sprova nga më të pa imagjinueshmet që mund të kalojë në një pejgamber për pejgamberëve të Zotit, e jo më në një besimtar i thjesht. Na mësoi historia e Musait alayhi salatu salam se njeriu duhet të shfrytëzojë rastet. Rastet janë gjëra që s'përsëriten. Pejgamberi alayhi salatu salam kishte marrë një borx diku. Edhe ai beduini boni zhurmë të madhe në xhami, erdhi tek pejgamberi sallam i kërkoi, tha pejgamberi sallam, çat se kishte harruar pejgamberi sallam. Tha një dhi, tha pejgamberi alayhi salatu salam, ipni dy dhi këtij. I kishte marrë një dhi, tha ipni dy dhi. E kur iku ai, u kënaq ai, iku me dy dhi. U kënaq. Tha pejgamberi sallam shok vetvet. Tha u tregua më zgjuar, tha, plaka e Musait alayhi salatu salam. E çishte historia e plakës? Tha, kur po dilte Musai alayhi salatu salam me popullin besimtar nga Egjipti, Allahu xhelel xhelalu inspiroi që do t'ia ndriçoj rrugën. Pra ku do të eci? Ishte natë, ndriçohej rruga. Ndriçohej rruga deri në një far vendi dhe ikte drita. Një herë, dy herë, tre herë, katër herë, ndërkohë që njerëzit kishin lëviz, një popull i tërë. Thot njëri prej burrave të vjetër, tha, o pejgamberi i Zotit, Jusufi alayhi salatu selam kur ka dhënë shpirt, ka thonë, nëse ikni nga Egjipti, ma merrni trupin me vete, mos ma lëni në Egjipt. Tha Musai alayhi salatu selam, kush e din varrin e Jusufit alayhi salam, asnjë se dinte përveç një plake. I thot Musai alayhi salam plakës, na trego ku është vorri i Jusufit që ta marrim trupin me vete. Thot plaka, kam një kusht. Tha, cili është kushti? Tha, du t'jem me ty në xhenet, në një shkallë në xhenet. U çudit Musai alayhi salatu salam dhe i bën dua Zotit. Allahu xhelel xhelalu thot, thuj po. I thot Musai alayhi salatu salam po, i çoi plakat tek varri i Jusufit alayhi salam, e morën dhe trupin e Jusufit alayhi salatu salam me vete për ta çuar në Palestinën e sotme dhe u ndriçu sërish rruga derisa shkuan brek detit dhe pastaj historia deri në fund. Agjërimi i ditës Ashura ka tre shkallë. Agjërimi me një ditë para dhe një ditë mbrapa, dhe kjo është më e mira. Agjërimi me një ditë përpara, që është
fjala e pejgamberit, pse një ditë para, një ditë mrapa, ka një transmetim që thotë, jo men kablehu wa ba'dehu, një ditë para, një ditë mrapa, ose a transmetimi që thotë, eu kablehu wa ba'dehu, pra, eu në gjuhën arabe merr dhe me kuptimin e dhes, pra i ditë para ose i ditë mrapa. Shkalla e dytë e agjërimit të Ashuras është me agjëru Ashuran me një ditë për para, dhe shkalla e fundit të agjërimit të Ashuras është të agjërohet vetëm dita e Ashuras, prandaj ti kushtojmë rëndësi agjërimit kësaj dite me shpresën për të arritur atë që ka thënë pejgamberi alayhis salam, shpresoj te Zoti na i fali gjunahet e vitit të mëparshëm.